Zgjedhjet paraprake të shtetit Iowa, prova e parë mes kandidatëve demokrat, ndeshin brëm në probleme. Partia Demokrate nuk ishte në gjendje të raportonte për rezultatet e votimit. Punojësit e shëndetësisë në Hong Kong vazhduan sot për të dytën ditë grevën, ndërsa në këtë territor u shënuar rasti i parë i vdekjes nga koronavirusi. Presidenti Donald Trump përgatitet të mbajë sonte para Kongresit fjalimin e përvitshëm mbi gjendjen e vendit, një ditë para votimit në gjyqin ndaj tij në Senat. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni me së tjerash, Kryeministri i ri i Kosovës Albin Kurti merr zyrtarisht detyrën dhe mbledh qeverinë. Ne do të kemi pikpamjet e analizëve mbi sfidat e qeverisë së re. Do të kemi të ftuar sonte në studio ish kryeministrin Ramush Haradinaj për reagimet e tij rreth këtij zhvillimi të zhvilluar sot në Washington për sigurinë e rrjeteve 5G në Evropën juglindore. Në Shqipëri, operacioni Forca e Ligjit njoftoi se i është drejtuar me shkrim për të deklaruar burimin e pasurive dy personave me precedent të shumtë penal. Paraprake të shtetit Iowa, prova e parë mes kandidatëve demokrat që synojnë të sfidojnë presidentin Donald Trump në zgjedhjet e nëntorit, ndeshin mbrëm në partisë thanë se vonesat janë shkaktuar nga një problem në sistemin elektronik të raportimit të shifrave nga qendrat e votimit dhe ata shpresojnë të nxjerrin rezultatet gjatë ditës së sotme. Zyrtarët janë me proces verbalet manuale. Disa prej kandidatëve demokrat pa humbur kohë u nisën sot që herët për në shtetin tjetër, New Hampshire, shteti i radhës ku zhvillohen zgjedhje paraprake. Sido që të dalin rezultatet, defekti me numërimin e votave dhe çfarë shkaktoi atë pas muajsh të tërë fushate dhe shumave të mëdha të shpenzuara do të shihet si një dështim për degën e partisë për këtë shtet dhe do të ngrej pikpyetje rreth mënyrës se si votohet në Iowa, e cila i quajnë për krenari që është shteti i parë që çel serinë e votimeve paraprake. Punojësit e shëndetësisë në Hong Kong vazhduan sot për të dytën ditë grevën, ndërsa në këtë territor kinez u shënua rasti i parë i vdekjes nga koronavirusi. Hong Kongu mbylli pothuajse të gjitha pikat e kalimit toksor dhe detar me Kinën pas grevës së 2000 punojësve të shëndetësisë, të cilët kanë kërkuar mbylljen e gjithë kufirit me Kinën. Hong Kongu ishte njëri nga vendet më të prekura nga virusi SARS në vitin 2002-2003, një infeksion i ngjashëm me koronavirusin që e pati burimin në Kinë. Ndërkohë në Kinë, numri të vdekurve nga koronavirusi arriti në 425, ndërsa numri të prekurve në mbi 20.000. Në 23 vende të tjera ka 150 raste të konfirmuara. Një studim i botuar dje në revistën shkencore Nature vinte në dukje se sipas ekspertëve të Institutit të Virologjisë në Wuhan, virusi i ri është 96% i ngjashëm me një virus që gjendet tek lakuriqët e natës në provincën Yunnan të Kinës. Sipas studimit, ai është 80% i ngjashëm me virusin SARS. Të mërkurën Senati do të zhvillojë votimin përfundimtar për ta shpallur të pafajshëm ose për ta larguar nga detyra presidentin Trump. Votimi në Senat bëhet një ditë pasi presidenti ketë mbajtur para Kongresit, pra sonte, fjalimin e përvitshëm mbi gjendjen e vendit. Dy presidentë të tjerë amerikan para tij i kanë mbajtur fjalimet mbi gjendjen e vendit, ndërsa kanë qenë ende në proces gjyqësor në Senat, demokrati Bill Clinton dhe republikani Richard Nixon. Of the United States. Donald Trump mund të bëhet presidenti i tretë amerikan që mban fjalimin drejtuar vendit, ndërsa në Senat vazhdon gjyqi për shkarkimin e tij. Para atij ka qenë presidenti Clinton në vitin 1999. Let us lift our eyes Le të ngrem syt si një kom dhe nga maja e këtij shekulli amerikan të hedhim veshtrimin drejt së ardhmës, duke kërkuar bekimin e Zotit në përpjekjet tona dhe për vendin tonë të dashur. our beloved country. Në vitin 1974, presidenti Richard Nixon, përballë procedurave të shkarkimit për skandalin Watergate, përdori pjesë të fjalimit për të mbrojtur veten. I believe the time has come. Besoj se ka ardhur koha për të përfunduar atë hetim dhe hetimet e tjera mbi këtë çështje. Një vit hetimesh për Watergate-in është i mjaftueshëm.
Presidenti Clinton përdori një qasje tjetër. It was a very optimistic. Ishte shumë optimist, me tone të larta mbi gjendjen e mirë në Shtetet Bashkuara, se sa fuqishme ishte ekonomia, sa vende pune ishin hapur dhe se ishte realizuar rikëmbje ekonomike. Ai nuk e përmendi fare çështjen e shkarkimit. Fjalimi i 5 shkurtit është veçanërisht rëndësishëm për zotin Trump para zgjedhjeve të nëntorit. The economy is roaring. Ekonomia është në gjendje të mirë, papunësia jashtëzakonisht e ulët dhe faktikisht papunësia për afrikan-amerikanët dhe hispanikët është në nivelet më të ulta ndonjëherë. Besoj se presidenti do të dojë të flasë për këto arritje pavarësisht se çfarë po ndodh në Kongres, përfshi procesin për shkarkimin. Congress, including impeachment. Presidenti Clinton u lirua nga akuzat, ndërsa presidenti Nixon dha dorëheqjen para fillimit të gjyqit. He will probably extol. Me siguri që ai do të ngrej lart arritjet e administratës së tij, veçanërisht në ekonomi, por ai ndoshta mund të përmend procesin e shkarkimit dhe ndoshta do të sulmoj fuqishëm demokratët për politikën e tyre mbi këtë. Nëse u referohemi tubimeve të zotit Trump, pavarësisht se çfarë do të ndodhë në gjyqin për shkarkimin e tij, presidenti Trump ka të ngjarë të vazhdojë të tregohet optimist. Këtë nëntor do të fitojmë shumicën në Kongres dhe në Senat dhe do të mbajmë shtëpinë e bardhë. Kryeministri i ri i Kosovës, Albin Kurti, mori zyrtarisht detyrën dhe mblodhi qeverinë një ditë pas miratimit të saj nga parlamenti. Qeveria do të përballet me problemet e vjetra, përfshirë ato të ripërtëritjes së bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë që u bllokuan për shkak të tarifave ndaj mallrave serbe. Ambasadori amerikan Richard Grenell, i dërguar amerikan për bisedimet Kosovë-Serbi, i bëri thirrje qeverisë Kurti që t'i heqë menjëherë tarifat. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Kryeministri i ri i Kosovës, Albin Kurti, mori dhe zyrtarisht detyrën. Pranim dorëzimit të detyrës u bë nga ish zëvendës kryeministri Begjet Pacolli në emër të ish kryeministit Ramush Haradinaj, i cili ndodhet për një vizitë në Washington. Pak qaste pas ceremonisë në një mbledhje solemne të qeverisë së re, kryeministri Albin Kurti u bëri thirrje ministrave që të përqendrohen në përmbushjen e pritjeve të qytetarëve. Energjia dhe entuziazmi i qytetarëve duhet të jenë motor për punën tonë. Prandaj edhe nuk mund të pushojmë derisa ta shpërblejmë besimin e tyre. 100 ditët e para do të jenë ditë të zëna me angazhim e përkushtim maksimal. Ai tha se çdo sukses apo dështim do të jetë kolektiv dhe jo personal apo partijak. Të hënën, Parlamenti i Kosovës votoi formimin e qeverisë së re që do të drejtohet nga kryeministri Albin Kurti. Votimi dha fund bashkëllokut gati 4 muajsh, përgjatë të cilës lëvizjave të vendosit dhe lidhjet demokratike që dolën të parat në zgjedhjet e 6 tetorit të vitit të kaluar negociuan për ndarjen e pushtetit. Po të hënën, Vjosa Osmani nga Lidhja Demokratike e Kosovës u zgjodh në postin e kryetares së parlamentit, duke shënuar kësaj rastin e parë në historinë e re të Kosovës që një grua drejton organin më të lartë, ligjvënës. Edhe kryeministri Albin Kurti edhe kryetaria e parlamentit Vjosa Osmani zhvilluan takimin e parë zyrtar me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në Prishtinë, Filip Kasnet. Zonja Osmani shkroi në rrjetet sociale se miqësia dhe partneriteti me Shtetet e Bashkuara janë ekzistenciale për Kosovën. Qeverinë e 44 vjeçarit Albin Kurti e presin sfida të vështira, përfshirë edhe të shtimin e turistënisë ndërkombëtare për rifillimin e bisedimeve të pezulluara me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve. Ambasadori amerikan në Berlin, Richard Grenell, tha të martën se pret që Kosova të heqë tarifa ndaj mallrave serbe, që kanë bllokuar procesin e bisedimeve të hiqen menjëherë. U kemi bërë të qartë gjithë udhëheqësve të Kosovës se heqja tarifave do të ishte në të mirën e Kosovës dhe ekonomisë së saj, si dhe tërheqjes së bizneseve të reja, ka theksuar ambasadori Grenell. Kryeministri Kurti tha gjatë prezantimit të programit qeverisës se është i gatshëm të drejtojë procesin e bisedimeve me Serbinë që do të përfshijnë çështjen e personave të zhdukur, dëmet e luftës, trashëgiminë e ish Jugosllavisë dhe njojën e ndërsjellë, ndërsa paralajmëroi vendosjen e masave të reciprocitetit të plotë me Serbinë. Se cila u shpall në shkurt e vitit 2008, 9 vjet pas ndërhyrjes së NATO-s për t'i dhënë fund mizorive të forcave serbe.
Për zërin e Amerikës, Leonat Shego, Prishtinë. Në Kosovë, analistët thonë se qeveria e kryeministrit Kurti pritet përballet me dy sfida kryesore: kthimi i dinjitetit në institucionet e Kosovës në planin e brendshëm dhe bisedimet me Serbinë në planin e jashtëm. Mollësisht nga Prishtina, njofton korrespondentja thonë se kthimi i dinjitetit në institucionet e Kosovës në planin e brendshëm dhe bisedimet me Serbinë në planin e jashtëm janë sfidat kryesore me të cilat do të përballet qeveria e kryeministrit Albin Kurti. Analisti Vigan Qorolli tha Zërit të Amerikës se qeveria e re e Kosovës së pari duhet të përqendrohet në ndaljen e shpërdorimit të paras publike. Në rrafshin e brendshëm, zoti Kurti ka shumë punë, s'pari të ndalë tradicionalisht abuzimet me paran publike si që kanë bërë qeverit paraprake, të ndalë minimalisht korrupsionin dhe mos të ndërhyjë në institucionet tjera të pavarura si që kanë bërë partitë e tjera, dhe ta forcoj sundimin e rendit dhe ligjit, duke qenë se këto janë edhe kartat kryesore për cilat ai ka luftuar si opozitar. Rahman Paqarizi, njohës i çështjeve politike në Kosovë, tha se sfida më e madhe e kësaj qeverie është procesi i bisedimeve me Serbinë. Si dhe përmirësimi i imazhit të Kosovës në bashkinë ndërkombëtare, duke e rikthyer Kosovën si partner të qëndrueshëm dhe të besueshëm të bashkisë ndërkombëtare, një veti të cilën Kosova e ka humbur përgjatë vitesh përmes politikash të papërgjegjshme të jashtme. Zoti Qorolli thotë se arritja e konsensusit për bisedimet me Serbinë do të jetë punë e vështirë. Raporti Kurti tha që dinit publiku që është i tensionuar dhe mënyrë që të arrihet një konsensus, tash do të kemi një opozit goxha më agresive. Partia Demokratike qysh dje ka dhënë sinjale që do të jetë opozite pa rehatshme, do ta sulmoj Kurtin në çdo mundësi që do ta jepet, sepse është karma, domethënë kthehet ajo çka vetvendosi ka bërë kundrejt PDK-s tradicionalisht. Thot zoti Paqarizi. E di që është pak sa jo popullore, e di që mund të përballet me telashen kuvendin e Kosovës për shkak të kundërshtimeve të partive cilat e kanë vënë taksën, mirë po ai duhet të sillet si burgshtetas të marrë vendime edhe të vështira, ta heqë taksën dhe të nisë procesin e aplikimit të reciprocitetit, por pa e proklamuar atë. Procesi i bisedimeve në mes Kosovës e Serbisë është bllokuar që nga vjeshta e vitit 2018, kur Kosova vendosi tarifa ndaj mallrave amerikane për heqjen apo pezullimin e tyre. Ripërtrirja e bisedimeve ishte pjesë e përgëzimeve të diplomatëve perëndimor pas formimit të qeverisë së Kosovës. Sot shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell tha se pret intensifikimin e diskutimeve lidhur me bashkëpunimin ndërmjet BE-s dhe Kosovës, reformat dhe bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në studio sonde kemi të ftuar për një intervistë ish kryeministrin e Kosovës Ramuk Haradinaj, i cili po merr pjesë në disa takime të planifikuara që është më parë këtu në Washington, në Forumin e Sigurisë dhe në Këshillin e Atlantikut, si dhe në Departamentin e Shtetit. Zoti Haradinaj, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjejmë, faleminderit. Sapo dëgjuam reagimin e zoti Haradinaj, pati kritika të tërthorta ndaj jush. Në fakt, çfarë prisni ju, cilat janë pritshmëritë tuaja nga qeveria e re? Është pak kështu civilizëm i ditur, kur fillon një qeveri, shumica e tyre fillojnë njohjen ose ofertimin për atë qeveri edhe mu duken disa për diskutimeve të tilla, pra. Mirë po, demokracia jonë meriton vërtet respektin e madh, kemi bërë zgjedhjet më të mira të mundshme në rajon edhe në Kosovë se çdo herë përpara. Pastaj dje u implementua edhe rezultati zgjedhjeve, pra kemi qeverinë e re, është lajm i mirë për Kosovën, e presim plot sfida qeverinë e re. Sfida kryesore është me rujt, po them edhe një herë, parametrat që ka vendosur një qeveri para saj, në temat interesit nacional, qeveria që ka mëdhequr, që kanë pas nderin me mëdhequr. Do t'ju pyes për këto, po ndër punët më të vështira që presin qeverinë e re, natyrisht është procesi bisedime me Serbinë, që u pezullua për shkak pikërisht të tarifave që u vendosën nga ju në nëntor të 2018-s. Ambasadori Grenell tha sot se qeveria e re duhet heq me njëherë tarifat, dhe se në takimet që ka padur me drejtuesit e partive, ata të gjithë pa përjashtim kanë rënë dakord me këtë, pra për heqjen e tarifave. Dhe kryeministri Kurti tha dje në parlament se do të vendos masat e reciprocitetit të plot me Serbinë, siç i quajti ai. A do të thotë kjo zëvendësim i tarifave
me këto masa reciprociteti sipas ti? Para nuk është ndërprej dialogu për shkak të tarifës ose taksave ndaj Serbisë. Serbia ka mbajt një çështje të dyfisht, do të është ulë në tavolinë me idenë me na josh ne deri në ndarjen e Kosovës, ndërsa në të njëjtën kohë ka vazhduar intensivisht me dobësu Kosovën në planin ndërkombëtar, pra me sulmu, njëkohësisht edhe na rrezikuar në planin e brendshëm. Tarifa ka qenë si mas mbrojtëse ndaj veprimeve agresive të Serbisë, që kanë rrezikuar deri edhe tërshinë territoriale, suverenitetin e Kosovës. Për fat mirë, Kosova është shumë më e fortë sot, ka ushtrinë e vet, ka sistemin e sigurisë konsoliduar edhe ka rendelish në gjithë vendin. Është gabim ofertimi i zonës Kurtit edhe i zonës Osmani, ofertimi për të hequr taksën, për shkak se Serbia është grykse, nuk do të ngihet me këtë. Pra kur hekim na taksën, nuk është se Serbia ka me ta kthy me një gest mirë, do të vazhdon me kërku, edhe kur vim te momenti kulmor që shpresoj shumë presidenti Trump edhe ambasadori Genel do të na ndihmojnë që gjatë këtij vitit kemi një marrëveshje për një reciproke obligative ligjore Kosovë-Serbi, Serbia do të kërkon në ndrim diçka tjetër. E i kisha lutur mos ta bëjnë këtë gabim, pra mos ta heqin taksën, por ta ndërlidhin taksën me njohjen, jo me reciprocitetin. Është gabim logjika e tyre e reciprocitetit. Sipas tyre është një shkallë më e ulët. Jo, është gabim. Ta po shkojnë në formulë të gabuar, kanë ofertuar gabim, është më mirë të tërheqen nga ajo ofertë që i kanë dhënë palëve të huaja, e panevojshme ka qenë realisht. Zoti Haradinaj, muaj i kaluar, siç di, shënoi një angazhim më të madh të Shteteve të Bashkuara në favor të procesit normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, me marrëveshjen për linjën ajrore Prishtinë-Beograd dhe hapjen e diskutimeve për linjën hekurudhore. Sipas jush, sa rëndësi kanë këto masa, këto hapa? Janë të dobishme, janë të duhura. Do thotë ne kemi një çakullim shumë madh përmes Serbisë, sepse të gjithë qytetarët e Kosovës kur shkojnë në Evropë nuk kanë shumë rrugë alternative. Pra nëse vijnë nga Shqipëria, nuk ka rrugë toksore, po duhet me hyp në tragjet, pastaj me atje. Dakor, po në procesin e normalizimit e kam fjalë. Janë për ne kanë interes të madh, janë tema me interes, ndihmojnë, nuk ka se do ta ndryshojnë vendimin politik. Pra mund ta afrojnë një vendim të caktuar politik. Ajo që kisha bërë thirrje ambasadorit Grenell në këtë rast është që këtë energji që ka për këto tema ekonomike, t'ia shton edhe aspektin politik. Pra, nuk është e pamundshme u përgatit një kontratë marrëveshje për njohje Kosovë-Serbi. Amerika e ka njoftë Kosovën, nuk na ka vu kushte në njohje. Ne nuk kemi arsye pse me pranu kusht për njohje për çdo do shtet tjetër. Pra nëse Amerika na ka njoftë ashtu si jam, ne prisim me Serbia me voni gjatë tillë, edhe për Amerikën është shumë e lehtë me ja kërkuar njohjen Serbisë për Kosovën, sepse Amerika na ka njoftë. Ju kuptoj. Zoti Haradinaj, rezistenca juaj për të pezulluar ose për të hequr tarifat nxiti një lloj shqetësimi, shkaktoi mjaft shqetësime për marrëdhëniet e Kosovës me aleatët perëndimor. Gjithnjë e kemi diskutuar këtë temë. A mendoni se janë prekur realisht këto marrëdhënie? Kur më të mira që ka pas Kosova marrëdhëniet, për shembull me Amerikën. Ne për shembull punojmë bilateral në temën e sigurisë, në planin e sigurisë. Edhe sot u shu aty se vetëm është Kosova që ka investime kineze e ruse, pra që s'rrezikohet, që nuk kemë pranuar ofertat e Huawei, jemi prej vendeve që jemi unik në botë. Pra marrëdhënia Kosovë-Amerikë është e veçantë, është rrit, është intensifikuar shumë bashkëpunimi në planin e sigurisë, ka bashkëpunim në planin ekonomik, ka bashkëpunim edhe në plane tjera, kur më e mirë s'ka qenë. Po, zgjedhjet në Kosovë pasuan dorëheqjen tuaj pas thirrjes suaj në Hag, siç dihet, por për disa vëzhgues ishte pikërisht këmbgulja juaj për mosheqjen e tarifave që përkeqësoi marrëdhëniet me partnerët e qeverisë dhe çoi në dorëheqjen tuaj. A jeni dakord me këtë version të ngjarjes? Është shumë e rëndësishme që Kosova e ka penguar diskutimin ose debatin për ndajën e vetvetes. Është shpallje lufte, është agresion, kushdo që flet për ndajën e vendit tim ta zonë rastin konkret. Kushdo që ma përmend ndarjen, ai po i shpall luftë vendit tim. Domthon kjo temë ka kaluar. Tani i kemi kaluar disa tema tjera, sa jemi të nënshtrueshëm edhe jemi të shantazhueshëm. A mund të dikush me i marr Kosovës me zot? Është e pamundshme me i marr Kosovës me zot. Mundesh me respektu Kosovën, mundesh me ftu si palë, mu i mu kthy në palë e respektueshme për gjithë. Por një tendencë që ka ekzistuar prej Brukselit, me na tajtu si pa barabart në rajon. Mendoj se ka shku, Washingtoni zyrtar asnjëherë se ka pas këtë tendencë. Washingtoni zyrtar ka trajtuar Kosovën me respektin më të madh, e ka njohur. Po në BE, për shkak të mos njohjes pesës, ka qenë një çështje nënshtruese edhe diskriminuese Kosovë-Serbi. Zoti Haradinaj, ju faleminderit për intervistën dhe ju uroj suksese në vizitën tuaj në Washington. Faleminderit.
A janë vendet e Ballkanit dhe të tjerët në rajon të përgatitura për të mbrojtur sigurinë e rrjeteve të ardhshme të brezit të pestë, të ashtu quajtura 5G? Sa të afta janë ato të përballen me sulmet kibernetike? Këto ishin disa nga temat që dominuan forumin e sigurisë të mbajtur në mjediset e Senatit Amerikan në Washington. Në forum morën pjesë zyrtarë aktual dhe ish zyrtarë nga vendet e Evropës juglindore, si dhe ligjvënës të Kongresit Amerikan. Siguria e miqve dhe aleatëve tanë në rajon. Ne do të flasim pikërisht për rëndësinë e kësaj, sidomos për ballë kërcënimit të Kinës dhe të Rusisë. Ky është generali Jim Jones, i cili ka qenë këshilltar i sigurisë kombëtare në shtëpinë e parë dhe komandanti NATO-s në Evropë. Sot i tërhequr nga karriera ushtarake, ai shqetësohet për sigurinë e teknologjive të reja në një fushë ende të paeksploruar. Fjala është për rrjetet e brezit të pestë ose 5G, të cilat do të jenë jetike si për zhvillimin ekonomik, ashtu edhe për sigurinë kombëtare. Kur flasim për rrjetet 5G, ne duhet flasim për një 5G të sigurt, sepse kjo është çështja më e vështirë. Teknologjia kineze nuk mund të eksportojë kurrë rrjete të sigurta, ata nuk mund ta bëjnë këtë, por ne do ta bëjmë. Kemi zhvilluar teknologji që do t'i ndajmë me miqt dhe aleatët dhe do të mbrojmë jo vetëm sekretet shtetërore, por edhe pronën intelektuale për kompanitë e mëdha, bankat, spitalet, madje edhe telefonat private. Kohët e fundit, Shtetet e Bashkuara kanë shprehur alarm se shkëmbimi i informacioneve të inteligjencës me vendet partnere të NATO-s mund të kompromentohet nëse këto vende ja besojnë ndërtimin e rrjeteve 5G aktorëve të tretë, të cilëve nuk mund të besohet. Ish-ministri i mbrojtjes i Shqipërisë, Fatmir Metiu, është prej disa vitesh bashkërendues i forumit të sigurisë në bashkëpunim me senatorin amerikan James Inhofe. Është lançuar kohët e fundit ideja 5G-s në Shqipëri dhe për fatin e mirë Shqipëria është në një hap të avancuar në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është vendi i tretë që po nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës bazuar mbi protokollin e Pragës dhe besoj që është një lëvizje në drejtimin e dur. Dhe në këtë pikpamje kompanitë paktën mobile që kemi ne, si Vodafone apo Telekomi Shqiptar, janë të lidhura tashmë në këtë pozicion që ka të bëjë me sigurinë e 5G-s dhe shmangjen e investimeve të cilat cënojnë sigurinë dhe interesat tona kombëtare, sidomos partneritetin tonë NATO. Kina po ndërton me shpejtësi rrjetet e brezit të pestë dhe në Kongresin Amerikan qysh ka shqetësime se giganti kinez i telekomit Huawei, që gëzon financimin pujar të qeverisë, po përpiqet të fitojë pozita dominuese në këtë teknologji. Administrata amerikane e sheh këtë si rrezik për sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, si dhe për sigurinë e shkëmbimit të informacioneve të klasifikuara me vendet aleate. Sa i përket Shqipërisë, fakti që ata nuk kanë 5G do të thotë se ata nuk kanë 5G kineze, prandaj ende ekziston shpresë. Muajin e kaluar, një grup senatorësh amerikan propozoi një projekt ligj për mbi $1 miliard për të mbështetur inovacionet teknologjike në Shtetet e Bashkuara, që mund të përshpejtojnë zhvillimin e rrjeteve të sigurta 5G të telekomunikimit. Deri tani, përpjekjet për të bindur partnerët për të mos lejuar kompaninë Huawei në rrjetet e tyre kanë patur sukses të kufizuar, për shkak se kanë munguar alternativat që mund të ofrojë qeveria amerikane. E vazhdojmë me njoftime të tjera. Në Shqipëri, operacioni Forca e Ligjit njoftoi se i është drejtuar me shkrim për të deklaruar burimin e pasurive 2 personave me precedent penal, Lulzim Berishës, i konsideruar si kreu i bandës së Durrësit, dhe Ardian Çapjas, një nga emrat më të njohur të krimit në Elbasan. Kërkesa bëhet në kuadrin e ligjit special të ashtu quajtur anti-KÇK. Njofton nga Tirana, korrespondenti ynë Armand Mero. Me syze të mëdha të errta që i mbulonin pjesën më të madhe të fytyrës dhe pa u prezantuar me emër duke tentuar të ruajë kështu anonimatin, një antar e operacionit Forca e Ligjit, njësia e përgatitur për të luftuar krimin e organizuar, bëri të ditur sot se janë nisur kërkesat me shkrim për deklarimin e burimeve të pasurisë Lulzim Berishës dhe Ardian Çapjes, 2 emra mjaft të njohur të botës së krimit. Lulzim Berisha, kreu i bandës së Durrësit, ka qenë fillimisht i dënuar me burgim të përjetshëm dhe i akuzuar për disa vrasje, plagosje dhe rëmbim personi. Ndërsa gjykata e lartë i hoqi dënimin me burgim të përjetshëm, apeli i Durrësit më pas e liroi me kusht.
ndërsa ish kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako ofroi garanci për punësimin e tij. Ardian Çapja nga ana tjetër është një nga emrat më të njohur të krimit në Elbasani, përfshirë në histori të shumta të përgjakshme dhe në një seri vrasjesh sipas policisë dhe në vrasje me pagesë. Këta individ duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut, i cili brenda jo më shumë se 15 ditësh duhet të vlerësojë dosjen e përgatitur nga OFL-ja mbi aktivitetin kriminal të këtyre subjekteve, si dhe pasurinë e tyre. Sa po të bëjë këtë vlerësim, SPAK-u duhet t'i kërkojë gjykatës speciale masën e sekuestrimit për pasuritë e subjekteve dhe pas sekuestrimit në jo më shumë se 6 muaj, gjykata speciale duhet të vendosë për konfiskimin përfundimtar të tyre. Përfaqësuesja e operacionit, forca e ligjit theksoi se sipas legjislacionit të ri, të gjithë të dënuarit apo të akuzuarit gjatë 30 viteve të fundit për krimet e parashikuara në këtë ligj do të kalojnë në sitën e provës së ligjshmërisë së pasurisë së tyre. Asnjë përjashtim nuk do të ketë dhe nuk mund të ketë dhe çdo përpjekje për të tjetërsuar ndërkohë pronën duke përdorur familjar apo të njohur do të rëndojë të dyja palët. Ligji special u miratuar në formën një akti normativ nga qeveria të premten e shkuar dhe u prezantua si një ndërhyrje domosdoshme për të goditur pasuritë e krimit të organizuar, si dhe pjesëtarëve të tij që i kanë shpëtuar drejtësisë në forma të ndryshme. Kjo ndërhyrje ka shkaktuar debate të shumta dhe nuk kanë munguar kritikat se masat e ashpra të parashikuara rrezikojnë të cënojnë disa të drejta dhe liri themelore. Ligji u vlerësua nga ambasada amerikane në Tiranë dhe delegacioni i Bashkimit Evropian si përpjekje e shtuar e qeverisë për të trajtuar fenomenin e krimit të organizuar, por të dyja palët theksuan se do të ndjekin nga afër zbatimin e tij. Ndërsa për opozitën duket se gjithçka është thjesht një tjetër akt propagandistik i një qeverie e cila sipas saj është direkt e lidhur me krimin. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Ndërkohë, po në Tiranë, ambasadorja amerikane Yuri Kim përsëriti sot angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të mbështetur autoritetet e Shqipërisë në luftën ndaj korrupsionit në sistemin e drejtësisë penale. Këtë deklarata ambasadorja Yuri Kim i bëri gjatë ceremonisë të certifikimit të 5 punonjësve të shërbimit të kontrollit të brendshëm në Ministrinë e Brendshme, të cilët u trajnuan nga ekspert amerikan për të përdorur poligrafin, ose siç njihet ndryshe, makina e së vërtetës. Kjo lloj aparature, e cila gjithashtu dhurua nga Shtetet e Bashkuara, do të përdoret menjëherë ndaj të gjithë kandidatëve për në byron kombëtare të hetimit. Sipas ambasadores Kim, ekspertët shqiptar të trajnuar dhe pajisja e dhuruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të sigurojnë aftësinë për të zbatuar sipas ligjit të ri të prokurorisë speciale SPAK. Ato, shtoi ajo, janë një tjetër armë në arsenalin e Shqipërisë për të luftuar korrupsionin, tjetër mundësi për të zbatuar shtetin ligjor. Ministri Brendshëm Leshaj nga ana e tij tha se makina e së vërtetës do të përdoret në vijimësi për të gjithë rekrutimet e reja në policinë e shtetit, në shërbimin e kontrollit të brendshëm, në Gardën e Republikës, si dhe për diagnostifikimin periodik të të gjithë personave që shërbejnë në institucionet e sigurisë publike. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për së drejti në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com. E përsërisim në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim. يعني ما عندي شيء يعني املي بيه انه انا يعني اصير ويا داعش.